Policia Shkodrës në bashkëpunim me komisariatet Vaudejës dhe Pukci dhe forcat e ndërhyrjes së shpejt njofton se ka organizuar një operacion të gjerë në territorin e njësive administrative Pult, Shal, Temal, Ibal dhe Gjegjan. Ky operacion është zhvilluar mbi bazën e studimit të situatës operative dhe informacioneve të siguruara në lidhje me aktivitetin kriminal të kultivimit të bimëve narkotike në këtë zonë. Si rezultat i kontrollit të ushtruar, policia Shkodrës thotë se është arritur që në njësitë administrative Pult dhe Shal të Shkodrës të gjenden dhe të azgjësohen me anë të djegjes 24 parcela me një numër prej 5578 bimësh narkotike të dyshuara të llojit kanabis sativa pa autor. Në njësinë administrative Temal të Vaudejës u gjetën dhe u azgjësuan me anë të djegjes 20 parcela me një numër prej 2304 bimësh narkotike të dyshuara të llojit kanabis sativa pa autor. Në njësinë administrative Ibal dhe Gjegjan të Pukës u gjetën dhe u azgjësuan me anë të djegjes 6 parcela me një numër prej 3875 bimësh narkotike të dyshuara të llojit kanabis sativa pa autor. Gjithashtu gjatë kontrollit të ushtruar në njësitë administrative Gjegjan u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri automatik model 56, një aparat celular. Bimët varionin me gjatësi nga 1.7 metër deri në 2.5 metër, të cilat ishin të mbjella në toka publike dhe në një terren të jashtëzakonshëm malor, thot policia. Nga shërbimet e policisë Shkodër vijnë puna me intensitet dhe angazhim maksimal në terren me qëllim zbulimin dhe azgjësimin e sipërfaqeve të dyshuara me bimë narkotike dhe identifikimin e vënien para përgjegjësisë penale të gjithë autorëve të këtij aktiviteti kriminal. Sipas policisë, materialet procedurale ju referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale kultivimi bimëve narkotike parashikuar nga neni 284 i Kodit Penal dhe prokurorisë së rrethit gjyqësor Puk për veprat penale kultivim të bimëve narkotike dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municioneve parashikuar nga neni 284 e 278 të Kodit Penal.